Su lodhën çuna se me një dupël janë në mua. Hama Edri. Si u duk? Ky emision mundësohet nga Brunes, Eurolab, Uji Selita. Fly me to the moon, let me play among the stars. Fill my heart with song, let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Ju gati, ne gati kemi lindur. Po, ne gati kemi lindur. Ti Edri i regjistron këto, besoj, ha? I ke regjistruar? E këtë janë për prapa skena. I ke regjistruar, ha? Pa frikë mund ta them, nuk e di nëse do shkaktojë xhelozi apo jo, po studio nuk ka qenë asnjëherë më e bukur se sot. Dhe në fakt ajo përveç se për veten e saj, që është një simbol i të bukurës dhe gruas përgatitur dhe profesioniste, është në fakt edhe një imazh i besojnë qindra mos mira njerëz të cilët duan që duken më mirë, ndaj ajo është bërë popullore në shumë pak kohë në Shqipëri, ka arritur që të krijojë një profil publik shumë të njohur dhe kjo në saj të punës që ajo bën, por edhe për kushtimet vazhdueshëm që ka. Kam shumë kënaqësi që të jem në këtë bisedë në Late Night në blog me Vilma Tafilajn, e cila është kirurgje plastike. Vilma, faleminderit që je me ne. Faleminderit shumë për ftesën, dhe në fakt ishte një ftesë që mezi po e prisja. Nuk bëra gabim që thash kirurgje plastike, se Rama Është sakt. kur të tha kirurgje më duket se si Ka pak aty se tha pse vetëm te pjesa e bukurisë do flasim. po, dhe bëndën që ti i the, është mirë që ta saktësojmë Po. edhe të plot tamam pozicionin. Kirurgja plastike dhe rekonstruktive është dhe për pjesën e djegjeve, për rekonstruksionit dhe për pjesë posës së bukurisë. Si ju këto titujt si mbarojnë ndonjëherë. Nuk mbarojnë. Shkolla e gjatë e vështirë, por E vërtet. me fund të lumtur. Komplimenta për ecurim pozitive, kanë qenë disa vite pune, të cilat në fakt kanë krijuar një profil tënd publik, kanë krijuar një bazë të mirë për të ecur më tej, sepse ky është kam përshtypjen si shumë profesione të tjerë nuk mbarojnë asnjëherë. Nuk mbaron asnjëherë. Gjithmonë me libër poshtë jastikut, i themin e doktorët, është profesioni jonë. Vërtet, Çdo a? ditë gjëra të reja, informacione të reja dhe ne jemi gjithmonë duke u Domethënë avancuar. kaq bukur dukesh edhe kur je me libër poshtë. Besoj që po. E thon nga ty njërë është kompliment shumë e madh. Do të pyes pak si ka nisur zgjedhja që ti bëre për të përkushtuar këtij profesioni, që do ishte edhe ardhmja jote. Është profesion shumë i vështirë, po ai sa është edhe i bukur. Në fillim fakt isha në mëdyshje, por duke qenë se kam pasur këtë natyrën që kam dashur gjithmonë të ndihmoj shumë njerëzit, dhe babai im më ka orientuar më tepër se babain e kam inxhinier, dhe në fillim doja inxhinierin në fakt, duke u nisur nga koha, duke u nisur nga ardhmja, dhe babai më tha, shiko, profesioni që ty të përket më tepër dhe të përshtatet me profilin tënd është mjekësia, sepse ti dëshiron shumë të ndihmosh njerëzit dhe të ndryshosh jetën e të tjerëve për mirë. Dhe më pas, midis dëshirave të tjera, lindi dhe dëshira për kirurgji plastike, duke e parë që të ndryshosh dikë, që të shikoj veten pasur të ndihet shumë i lumtur, është një emocion shumë e madh. Po ka qenë një, si thua, thirrje brendshme, një pasion. Besoj që ka qenë një thirrje brendshme, dhe tani që e mendoj që nuk e kisha menduar veten më përpara të shkoja deri këtu ku jam sot, them që besoj ka qenë një thirrje nga universi, që të jem këtu ku jam. Ka qenë vitet vështira ato studimeve? Vitet më të vështira të jetës time, nëse do t'i klasifikoja. Domethënë dhe tani kur e kujtoj, e ndaj jetën time në dy faza, në fazën përpara se të mbaroja mjekësinë dhe në fazën pasi mbarova mjekësinë. Ose mjekësia në fakt duket sigur është një shkollë e gjatë. Nuk mbaron asnjëherë, po. Vite shumë vështira me shumë përkushtim, domethënë ishin vite ku e bëje natën ditë dhe ditën natë, që rrije gjithkohës mbi libra, dhe është një profesion që duhet i dedikohesh shumë përpos të tjerave. E gjete veten menjëherë mbasi mbarove shkollën apo pati dhe aty një moment
pasigurish eksperimentesh ndonjëherë me të pozicionuarit e asaj që duhet bëje, si erdhi ky proces? Duke qenë se ne doktorët kemi 6 vite mjekësinë e përgjithshme dhe pastaj specializimet ndahen 4 deri në 6 vite të mëtejshme, sepse është një shkollë që vetëm kalon. Në fillim isha e dyzuar, nuk e di akoma ku doja të fokusohesha, po duke qenë se që e vogël e kam pasur shumë të shpirtin e të bukurës, pra të bëja gjëra të bukura dhe të ndryshoja gjërat në mënyrën time. Kam qenë shumë kreative dhe mendova që pse kirurgjia plastike, që është dhe profesioni i ardhmës, do jetë ideale për mua. Tani, shumica e njerëzve kirurgjin plastike identifikojnë duke parë dhe profilin tënd ose estetikën e lidhin domosdoshmërisht me të bukurën, pra me kujdesin dhe të bukurës. Po kam përshtypjen që në profesionin tënd, pra si kirurg plastike, në përditshmërinë edhe në spital apo në punë e përditshme, po themi, jashtë asaj estetikës kozmetike, ka dhe ajo vështirësitë e veta, po jo, nuk është e lehtë. Ne trajtojmë pjesën e djegjeve, kontrakturat postdjegjeve, operacionet, ekcizimin e nevusër, panishaneve, kancerave të lëkurës. Kjo është primarja e doktorit, pra të shërbejmë për sëmundjet. Dhe dytësore e kirurgjisë plastike më pas është rikonstruksioni, pjesa e kirurgjisë plastike për gjoksin, për barkun, për ndryshimet e trupit, pra që dhe këto futen te pjesa mjekësore, por është mjekësia për të transformuar bukur, ose për të plakur bukur, le të themi. Nuk janë domosdoshmëri, nuk janë sëmundje. Shqyrë, është një gjë e qefit që ti e bën për të ndryshuar veten tënde për të dukur më bukur para pasqyrës. Në fund ditës për këtë kemi nevojë. Kjo është bërë një industri në botë miliarda euro, dollar. Më e fuqishme do thëja, një ndër më të fuqishme. Një ndër më të fuqishme. Po në Shqipëri, në terma të përgjithshëm, po themi në këtë 10 vjeçarin e fundit, po e marrim si bazë, nuk mund të shkuar më përpara. Patjetër që ka një rritje të frikshme të tentativave për ta zhvilluar si industri, po dhe njerëzit kërkojnë më shumë. Nga eksperjenca jote, si do ta përkufizoje këtë periudhë 10 vjeçare? Mua ka filluar më pëlqen shumë Shqipëria në këtë aspekt, sepse e shikoj shumë që njerëzit kanë filluar të duan më shumë veten e tyre, si meshkujt si femra, domethënë aty po balancohen dhe është zhvilluar shumë. Unë shoh në përditshmëri pacientë të moshave të ndryshme, nga më të voglat në ato më të mëdhajat, që duan të bëjnë ndryshime për të ndjerë më mirë në lëkurën e tyre, pra në trupin e vet. Kështu që Shqipëria, krahasimisht me vendet e Europës, do thojë që është në nivele goxha të larta, sepse ne kemi edhe pak si popull, që duam të dukemi bukur. Nuk është se ne nuk e vrasim mendjen për pamjen e jashtme, ne e vrasim shumë mendjen. Po, kjo pjesa e të qenit pak kalient, të ngrohtë si popull, le të themi që na ka bërë që ta duam edhe të bukurën. Dhe të investojmë tek e bukura. Nuk kemi shumë larg, edhe vendeve si po themi, domethënë kemi pasur influencë nga Italia, apo nga cilat vende mund të jemi influencuar më shumë? Nga Italia them më tepër, Italia dhe Turqia jemi influencuar goxha, edhe në nivelin akademik. Cilat janë shkollat më të mira të kirurgjisë plastike, nëse mund të themi shkolla si lloj përqasje për modelet që ne mund të marrim, ose ju si mjek për specializimet që bëni apo si modele, se për shumë fal për krahasimin që po bëj. Po shpeshherë për shumë kur duan të etiketojnë një vajzë të bërë keq, po themi, po është bërë si X persona apo Y VIP. Jo, po themi si ajo shkolla bullgare ndonjëherë, po këto shkolla të nuk e di, domethënë pse kanë ngelur këto krahasime kështu apo janë këto janë si tip mite që në fakt janë të vërteta, sepse personat në origjinën që ju përmendët kanë qejf të transformohen më tepër se natyralja, pra të overdo i themin e doktorët, të bëjnë më tepër se ç'duhet. Por duke krahasuar për shembull shembulli më i mirë. Unë do e para normalisht është Amerika, që është goxha elitare, por duke e përmendur tek pjesa europiane do përmendja Italinë dhe Spanjën, që mua më pëlqen shumë, dhe Turqia pastaj që normalisht është shumë e fortë. Po. Është mjaft e zhvilluar kohët e fundit. Është shumë e zhvilluar, ka arritur në një zhvillim që edhe nuk i beson dot kollaj, por ka dhe mjek shumë elitar që janë shumë të mirë. Përposa saj dhe Italia me Spanjën bajnë goxha trofe në këtë pjesë. Është rritur ndjeshëm interesi dhe po themi ajo kur përkujdesja e shtuar e njerëzve në Shqipëri për estetikën e tyre të jashtme, dhe me këtë duhet të them, është vetëm çështja estetike në dukje apo vërtet kujdeseni më shumë? Në disa raste unë do thoja është e tepruar dhe në disa raste është më pak se ç'duhet. Pra shqiptarët nuk është se e kanë shumë këtë balansën, janë ose duan të qëndrojnë komplet tek natyralja, ose kanë atë maninë që bëhen dhe duan më tepër. Por në këtë rast nuk është efekti i pacientit, sepse pacienti mund ta shikojë vetëm për ditën pasqyrë dhe mund të dojë diçka të re. Ktu është problemi i doktorit apo mjekut që e trajton. E para unë do specifikoja që në fushën time
Doja të thoja që doktorët janë personat më të Pra, e përshtatshëm kanë për t'i dorë aplikuar si doktori, po procedura, thua? sepse nëse ti shkon te një estetist, te një person që nuk është i fushës, domosdoshmërisht do të bëj gjëra që nuk janë të nevojshme për portretin tënd. Pra, unë duhet ta vendos çfarë të duhet ty, sepse ti mund vish me disa iluzione, me disa shembuj interneti dhe të më tregosh disa portrete që për ty nuk janë të përshtatshme. Jam unë që duhet të të ndaloj apo të të them këtë duhet bësh dhe këtë jo. Por në Shqipëri masa përgjithsisht shkon tek pjesa Si ndahet e kjo, e estetistëve vërtet? që përfundojnë në rezultate të gabuara dhe në komplikacione që pastaj ne doktorët kemi shumë të vështira për t'i bërë Po reverse, për fat të keq. si ndahet kjo pjesa domethënë deri ku mjeku duhet thotë që unë deri këtu shkoj, nuk shkoj më shumë, nëse tim kërkon më shumë do ndaloj këtu, nëse pacienti insiston, ai gjendet ndonjëherë përballë asaj plotësimit të dëshirës sepse duhet pranojmë dhe që mbase mund të paguhet për atë shërbim që jep. E kuptoj që është e vështirë për ta ndarë, po si ndahet? Kjo është dhe pak individuale, është monetare, është edhe pastaj pak pjesë profesionale. Ne kemi bërë një betim të Hipokratit doktorët përpara se të nisim fakultetin e mjekësisë, që gjithmonë do jemi në shërbim për t'i bërë mirë personave. Pra në çastin që ti e shikon një portret brenda anatomisë dhe fiziologjisë, që ti e sheh portretin që i kombinon apo jo, çdo doktor ka preferencat e veta. Unë për shembull personalisht preferoj gjithmonë që ti të dukesh bukur pa dalë nga konturet e tua, pra timi tek naturaliteti. Nuk kemi pse bëjmë overfilling, nuk kemi pse bëjmë procedura që nuk janë të domosdoshme dhe për moshën biologjike që ti ke. Sepse mund vi një vajzë apo një djalë në moshë shumë të vogël dhe të kërkojë disa procedura që mi kanë kërkuar në klinikë dhe absolutisht e kam thënë jo, siç mund të jenë ato kirurgjikale, lifting, fytyre, sysh, që ndiqen nga modelet e internetit dhe kërkojnë dua këtë, dua atë. Jo, për lëkurën tënde nuk është e Cila është përshtatshme. mosha që fillojnë të kryejnë këto procedura në Shqipëri? Mos është dhe shumë e ulët kjo moshë, vajzat kur fillojnë zakonisht të kryejnë? Unë përgjithsisht në klinik nuk pranoj pacient për procedurat fillerat, po them dhe pjesën e antirrudhës 9-18 vjeç. Për pjesën e mezoterapive rigjeneruese, lazerin, pra nëse ka probleme të tjera lëkure patjetër dhe në mosha më të vogla, por për injectables janë mbi moshën 18 vjeç absolutisht. Dhe përgjithsisht dhe në moshën 18-19 kanë vajza që mua bëhet shumë qefi që vinë bashkë me mamanë e tyre të shoqëruara në mënyrë që mos të nxitohen për një vendim dhe të vendosin diçka që të jetë e përshtatshme për to. Po ka vajza edhe 9-18 vjeç që kanë kryer ndërhyrje të kësaj natyre? Për fat të keq ka shumë. Zhvillimi i botës sot, domethënë dhe nga ana hormonale vajzat po kalojnë një pubertet të parakohshëm, po zhvillohen shumë dhe nga ana trupore, që është shumë e çuditshme dhe ndoshta edhe nga ana hormonale, nga ushqimet që konsumojnë, nga jeta që është bërë kaq e shpejt dhe kjo po çon edhe në një plagë më të shpejtë të trupit, sepse zhvillimi i tepërt nuk është asnjëri mirë. Ti në kohën tënde je zhvilluar ndryshe, unë në kohën time ndryshe, por tani po ecën me hapa shumë të mëdhenj që nuk është dashje e mirë, duke marrë pjesë në long term. Po Kështu që nuk duhet parë shumë si diçka pozitive kjo nuk të është zhvilluarit dash kaq pozitive, shpejt. por gjithmonë duhet kërkuar një dokument identifikimi pacientit, shikohet mosha përpara se të bëhet konsulte që ne realizojmë gjithmonë. Po, unë kam pasur për shumë rasti që kam dyshuar për një person për moshën, pastaj kam pyetur nëse ka qenë okay, patjetër që kam bërë procedurë dhe kam realizuar Po ka tentativa për të shpëtuar këtij rregulli ndonjëherë. Ka shumë dhe janë bërë dhe shumë goca edhe në moshë më të vogla dhe mua më vjen shumë keq, realisht dhe përpiqem t'i ndihmoj në maksimum sepse kur vin tek unë dhe thon shqyr që të gjeta se ku pas kam qenë më përpara. Domethënë i kanë bërë zgjedhje, i kanë bërë shumë procedura që nuk janë as pak të përshtatshme. Atëherë, dua të kuptoj prej teje si një profesioniste në këtë sektor, dëgohet shumë shpesh në Shqipëri kjo fjala ajo ose dhe ai është i bërë, e bërë. Po. Çfarë është? Shpreha më e rëndont. Edhe më e shëmtuar nga ana tjetër. Çfarë do të thonë? Domethënë kur ti thua dikujt është i bërë, se një person mund të jetë i bërë dhe është i bërë bukur dhe nuk duket që është i bërë, sepse ne edhe në portretin tonë natyral nuk kemi volumizim. Ajo është e bërë, po. Çfarë ka bërë? E bërë është në çastin kur ti e shikon që ka dalë jashtë kontureve të veta. Pra, filleri nuk është pozicionuar siç duhet, sepse një punë e bërë bukur nuk dallon. Po. Një punë e bërë keq dhe e bërë në nivele të tepruara dallon dhe mund filler, antirrudh, këto janë kryesorët, kirurgji nga ana tjetër që dallon goxha. Filler çfarë quajmë? Filler mbushësit me acid hialuronik, pra që mbush pjesën e mollzave, pjesën e buzëve, konturimin e xhollajnit. Po, do bëjmë një marrëveshje. Po. Supozojmë që këtë bisedë dëgjon dikush për shembull që nuk është se e kupton terminologjinë. Shumica e personave se kuptojnë fare, thjesht e thon nga instinkti. Kështu që, domethënë, atëherë duhet të kuptojmë me filler për shumë buzët më të fryra. Buzët që janë më të fryra, që dalin jashtë konturit të tyre, pra kur ti shikon diçka që është në thonjza si tullumbac nga të gjitha aspektet. Sepse të bërit keq është diçka që ti e shikon jashtë kontureve të personit, se nga ana fiziologjike dhe anatomike
nuk është anatomia e tillë. Në çastin kur ti u bën overdo, pra duket si një gjë e transformuar jashtë kontureve anatomike të fytyrës, jashtë kontureve të kockave, duket një gjë që është egzageruar. Kjo është gjithmonë titulli e bërë. Çfarë është diçka që ti nuk do ta bëj asnjëherë, apo që i druhesh, që thua, lutem, me kujdes, ose është diçka që mendon 2 herë, nëse ka diçka te kjo fushë. Unë jam gjithmonë, duke qenë se jam e kësaj fushë, jam gjithmonë pro çfarë do lloj gjëje, por gjithmonë në bazë të nevojave që ti ke. Asnjëherë që ti të shikosh diçka që në sytë e tu më të vërtet mund të jetë problematike, por në sytë e mi nuk është as pak problematike. Do me thënë dhe të pjesa kirurgjikale, ka pacient që realisht nuk kanë indikacion për të kryer kirurgji, por para pasqyrës e pasqyra shtrëmbëron shumë imazhe. Dhe kështu është gjithmonë në bazë të portretit qëndron. Po, por kur ti e shikon veten për ditë, mund të jenë persona që janë shumë simpatik, mund të jenë shumë të kuruar, mësohen me imazhin e perfeksionizmit dhe mendojnë shiko, po sikur të bëj këtë, po sikur të bëj atë, dhe në shumë pacientë nuk të i them, je shumë bukur kështu siç je, je mësuar me këtë imazh dhe mendoj që do të transformohesh, por jo. Dikon ana psikologjike kryesorja. Vërtet, në kuptimin nëse dikush nuk ndihet mirë së brendshmi, dhe tenton ta rregullojë këtë së jashtëmi, e has këtë në klinikë. Unë them që më së shumë ti rastet që më vijnë janë probleme që personat kanë së brendshmi që i reflektojnë si jashtëmi më pas. Kështu që kjo është pyetja kryesore dhe unë e them edhe bëj bisedë me shumë pacientë që unë përpara se të jam doktoresh jam psikologe pacientit. Pra duhet e psikologjist nga ana mendore. Kjo është për fat keq jo. Si ajo si e do trajtimin me psikolog apo pa. Psikolog. Kështu që shumë persona janë realisht në konture shumë të bukura, por shikojnë disa probleme tek vetja që doktori nuk i shikon. Dhe ti duhet t'i thuash stop aty, sepse është abuzim. Pra unë nuk e shikoj, doktorët nuk e shikojnë, përgjithsisht ato që janë mjek nuk e shikojnë profesionin nga ana monetare. E shikojnë nga ana që ti ta transformosh personin në mënyrën më të mirë të mundshme. Nuk jemi për të përfituar. Duket si një gjë e bukur, estetike, si një prall, po themi kështu. Duket gjë shumë e lehtë nga jashtë, po shumë e vështirë nga brenda. Pikërisht do të pyes, si është ai momenti kur je me ato, po themi, gjelbërat në dorë, me ato duke u kujdesur që të japësh maksimumin tënd. Domethënë si menaxhon që dhe stresin. Po, është e vërtet shumë se stres ka. Ai momenti i përgjegjësisë që ti mban mbi shpinë për kënaqësinë që po i sjell apo nuk po i sjell dikujt. Unë do thoja që në fillim kur kam nisur karrierën dhe deri ditën e sotme, se përgjithsisht flitet për shumë doktorë që krijojnë apo e egzagerojnë vetbesimin me eksperjencat që kanë. Unë them që me rritjen e eksperiencave apo personave që ti trajton, nuk besoj që ty të rritet vetbesimi sepse ti ke frikë në çdo moment. Nëse ti je person shumë i kujdesshëm, shumë i kualifikuar nga ana akademike, ti ke merak në çfarë do lloj gjëje që prek tek personi. Nuk është sepse gjithmonë doktorët dinë shumë mirë të menaxhojnë komplikacionet, por është thjesht ideja që a do jetë i lumtur mjaftueshëm, duke përfshirë dhe anën psikologjike që përmendëm bashkë. Kthe, domethënë dhe realisht si profesion, ai sa është i bukur, ai ka dhe pjesën stresuese. Sepse çfarë është e bukur për mua ndoshta nuk është për ty. Është zaurues, Vilma? Shumë. Në fund të ditës realisht nga gjithë energjia që ti shkëmben me personat, nuk ke energji as për familjen tënde, edhe je thjesht dua të qetësohem, dua të flej gjumë dhe të nis ditën tjetër. Po prapë e gjen atë motivimin. E di pse gjen motivimin se gjëja më kryesore dhe më e bukur është që ti shikon personin me lot në sy që shikon veten pas rezultatit dhe thot faleminderit që më ndryshove jetën. Megjithatë kjo është shumë e bukur. Megjithatë Shqipëria le të themi që ka kaluar edhe në një seri sfidash për të pasur profesionistët e duhur në këtë sektor. Sigurisht që ne nuk do donim që në këtë bisedë të vendosim gishtin në plagë, si thua, apo në patjetër që jo në emra specifik, por në tërësi tregu, pa i quajmë tregu apo ky sektor, është i stabilizuar apo ka akoma shumë punë për të bërë në nivelin e profesionistëve? Ka punë për të bërë, jo tek pjesa e specializimit të doktorëve. Doktorët janë shumë të kualifikuar, në disa raste janë dhe të mbikualifikuar, doktorët shqiptar po flas, janë shumë të mirë krahasimisht edhe me doktorët e Europës. Problemi është i personave që nuk janë doktor dhe që hiqen si të tillë apo duan të bëjnë procedura që nuk kanë as pak detyrë t'i bëjnë apo përgjegjësi ligjore t'i bëjnë. Ky është problemi kryesor. Pra nuk është problemi tek mjekët, është problemi tek ato pseudomjekët. Po, në këtë rast problemi është edhe te pacientët. Se ajo është një kulturë e munguar e përzgjedhjes së duhur të profesionistit ku ti shkon. Sepse Sepse ty mund të të gënjej në çdo moment, në çfarëdo lloj fushë, vetëm në fushën e mjekësisë.
është problemi që sa e verifikon ti personin ku shkon, nuk duhet joshësh vetëm nga një fjalë goje, duhet kërkosh një numër licence, çfarë profesioni ka doktori, çfarë specializimi ka përpara se të vendosësh, po. Dhe pacientët shqiptar përgjithsisht ndoshta nga që udhëhiqen dhe nga emocionet, se kjo pjesa jonë është dhe pak blerje emocionale, pra ti do diçka duhet ta beso, duhet shkoj këtu, shikon, udhëhiqesh, merr mendime nga një shoqë dhe bën diçka ndoshta në mënyrë nxituar, por që ka pasoja shumë afatgjat. Pra mua dhe kur më vin pacient i injektuar nga estetistë të tjerë, po flas apo nga është shumë e vështirë që unë ta xhbëj punën dhe ta bëj ashtu siç dua unë. Nga ajo që ti rastis në klinik, cilat janë kërkesat më të shpeshta të vajzave, po themi? Nuk po i fus burrat, se po themi mbase janë më klasik, po do të pyes edhe për burrat, po vajzat dhe gratë, cilat janë kërkesat që kanë për të dukur më bukur? Kanë sjelljen raste modelesh saktuara, shohin internetin, kanë vinë saktësisht me kërkesa specifike, më jep një profil të kërkesave që kanë vajzat e gratë. Përgjithsisht ka dy lloje pacientësh në këtë fushë, ose ato që kanë parë shumë, kanë pyetur shumë dhe thonë unë dua 1, 2, 3, 4, kanë lexuar është futur dhe ChatGPT-ja që janë bërë gjithë doktor. Jo, edhe me ChatGPT. Ka lexuar çdo gjë të japin edhe mend për profesionin tënd. Ka dhe të tjerë pastaj që unë i adhuroj, janë pacientë mi të preferuar që vinë dhe thonë ti je doktoresha, ti vendos për mua. Ti mendo çfarë më duhet, çfarë jo. Por nëse do flasim për procedurat më të kërkuara, përgjithsisht tek vajzat është lip filler, pra mbushja e buzëve, është procedura antirudh dhe unë çfarë sugjeroj më së tepërmi janë procedurat rigjenerose për lëkurën, sepse përpara se ti të nisësh me trajtimet mbushse është kryesore të kesh një lëkurë të mirë. Asgjë nuk rri bukur nëse lëkura jote nuk është cilësore. Pra në vend parë ti thua buzët, fryerja e buzëve. Lip filler është kryesorja, po procedura antirudh, patjetër. Antirudh quhen botoksin? Po, botoksi. Çfarë është botoksi? Botoksi është thjesht paralizuesi i muskulit. Pra që bën të mundur lëvizjet muskulare mos të ndodhin dhe të bëhet një tërheqje e zonës. Dhe të redukton rrudhat nga ana tjetër. Po bëjnë dhe meshkujt shumë botoks? Bëj shumë, domethënë në raport po ti krahasoj janë 50-50 dhe e di pse ndodh te meshkuj sepse muskulatura është më e zhvilluar se tek femrat, muskujt janë më të mëdhenj nëpër masa dhe krijojnë automatikisht më shumë rrudha. Duhet çik botoks një. Po duhet pra. Ta bëni edhe më të bukur, qesh me lumturi pa rrudha. Ndërkohë ka kosto kjo industri dhe patjetër që ka kosto, po them sa përballueshme është. Shiko, nëse ti bën një ndarje të buxhetit në mënyrën e dur dhe shkon tek personi i dur, si procedurë mirëmbajtëse, me rrogën. Këto janë për ushqim, këto janë për botoks, këto janë për qeran e dritave. Të kushton më shumë e lumturia para pasqyrës se një darkë, për shembull, nëse do ta konsiderosh nivelet të tilla, ka dhe diçka që procedurat medikale, për shembull mbushësi dermal, fillerat zgjasen tek 8-12 muaj, në disa raste 16 muaj. Pra janë procedura që një herë në vit mund të bëhen në një zonë të caktuar. Në zona të tjera mund t'i përsërisësh, pra nuk është një buxhet aq i madh nëse ti e ndan koston mujore. Varet dhe sa gjëra do të bësh, varet edhe nga dëshirat e tua. Po është një gjë e përballueshme nëse ti zgjedh personin e dur. Ti përmend pa, ka limit kjo gjëja, Vilma? Domethënë dikush duhet të shqetësohet. Dikush, po themi dikush në këtë rast një pacient apo i afërm një pacienti, domethënë ka një limit ku mund të tejkalohet. Unë do thoya që kjo industri është no limits, se në çastin që ti e nis, është një rrugtim që ti futesh tek ajo fusha e të bukurës, domethënë është tamam siç e the ti në pralla. Dhe nuk do të ndalesh asnjëherë, shikon diçka pastaj thua, "Ok, këtë e bëra." Të bëj diçka tjetër, është dhe gjë e mirë, sa që është dhe gjë e keqe që duhet ta frenoj doktori nga ana tjetër. Pra ka një limit, gjithmonë. Nuk mund të bëjmë disa gjëra i jashtë formatit personit dhe i jashtë fushës së mjekësisë. Pra aq sa ne na lejon. Cila është mosha që po themi të këshillohet që të fillojnë këto trajtime? Pas moshës 18 vjeçare në varësi të gjenetikës së personit kryhen edhe procedurat, sepse ka persona për shembull që kanë një mimik më të shprehur në një moshë më të hershme nga ana gjenetike. Ka disa që deri në një moshë të saktuar 30, 35, 40 nuk kryen sepse janë të bekuar gjenetikisht. Kështu që është pak dhe ana e fizionomisë personit edhe ana e dëshirës së personit, sepse ka dhe të tjerë që ndjehen shumë mirë në lëkurën që janë dhe ka të tjerë që kanë insecurity të veta, që pse jo unë dua ta ndryshoj këtë gjë sepse nuk më bën të ndihem mirë. Kështu që nuk është se ka një limit moshe, le të themi. Tani duan burrat, gratë që duken kështu? Apo kanë mësuar? E di si vjen kjo? Mismatch, vjen kundër. Veza pulën apo pula vezën. Është fikse kështu. Domethënë e kanë krijuar gratë këtë modelin që tani e duan burrat dhe duan ta gjejnë kudo apo gratë? Unë them që kanë krijuar gratë dhe i kanë tekur burrat.
Se kanë parë që shiko, bën ti këtë gjë, kjo duket shumë bukur, po sikur ta bëj dhe unë. Dhe ka disa që mua më pëlqen shumë si gjë, janë femra që sjellin vet partnerët apo miqtë e tyre. Që shiko, ke këtë problem. Të lutem hajde se unë njoh një doktore shumë të mirë, do ta realizojmë këtu. Po shumë, ka gra që sillin dhe burrat e tyre? Ka po shumë. Po, dhe kjo më pëlqen nga ana tjetër, se ku ka më bukur se të dy partnerët të duken bukur. Po. Domethënë ka gra realisht që thonë burri im nëse më shikon që unë bëj diçka do ta bëj patjetër, pra duaj që ti kryej procedurat së bashku. Mbase gratë sillin burrat se s'duan të shohin me nerva. Edhe kjo shndron. E këtë ka marrë shumë si gjë nga gratë, më thon mua të lutem tek procedura anti-rrugë, thon nuk më merr më burri seriozisht nga pjesa e nervave, se nuk bëhem dot më me nerva, dukem shumë serioze. Ose meshkujt pastaj që të duken më serioz në takime pune, çështje biznesi, mos bëjmë mimika sepse pjesa e ekspresionit tregon emocion nga ana tjetër, dëshirojnë që ti bëjmë blog. Është gjë shumë interesante. Në mënyrë që ti mos të transmetosh emocione kur flet me një partner për biznes, për çështjet e tua, kryen procedurën anti-rrugë që ti mos të transmetosh emocione nga mimikat, sepse truri dhe mimikat më të vogla i transmeton emocione dhe ti i përjeton. Prandaj thuhet që anti-rrudha ose botoksi le të themi vret qendrën empatike të trurit. Jam bind se shumë e mirë. Ka një moment që ke menduar ndonjëherë thuash ose që diçka të ka mërzitur, diçka që nuk shkon siç duhet, një moment që sjell pak kënaqësi apo kjo punë, ky sektor si gjithë sektorët e tjerë ka ato momentet e veta. Unë them që në mos çdo ditë, një ditë po, një ditë jo e kam si gjë. Domethënë e mendoj dhe pastaj kthjellohem dhe them shiko, është misioni jot, është gjëja jote. Domethënë çfarëdo lloj profesioni që ti do bësh do ketë një përgjegjësi. Përgjegjësia tek unë është e shumë fishuar sepse kam në dorë shëndetin e pacientit, që absolutisht si kirurgjikale si jo kirurgjikale, për gjë më të vogël mund ndodhin diçka shumë e madhe, por në fund të ditës është ajo lumturia që merr, pra është kënaqësia e pacientit që ty të bën dhe të inspiron të ecësh përpara. Mano Vilma, sa e bukur që je. Mund të të ofroj një gotë disarono? Po ti sa simpatik që je. Gëzuar. Gëzuar. Dhe faleminderit për ftesën. Është kënaqësi që të kisha. Në këtë rast bëjmë një falënderim për sponsorat tanë, për Disaronon, për kompaninë Eurolab që na i mundson realizimin e programit, për ujin Selita, për kompaninë Brunes. Dhe për ty mbi të tjerat që je po kaq ëmbël sa pije. Lore, mos e pyet. Faleminderit e dashur. Cila është fjala e fundit e shkencës? Ku po shkon shkenca sot e trajtimeve estetike? Përgjithsisht një gjë që mua më pëlqen se ne udhëhiqemi shumë nga bota Hollywoodit. Hollywoodi po shkon te të plakurit bukur. Pra, ti të tregosh moshën, por në konturet e tua natyrale. Një nga procedurat më të kërkuara nga ana e kirurgjisë plastike është procedura e facelifting. Pra, facelifting ose tërheqja e fytyrës. Hollywoodit në përgjithësi. Po, dhe e ke parë sa ndryshime kam? Në mosh? Po, e shoh, po më duket pak surreale në fakt, gjithë ai ndryshim vërtet funksionon? Është një nga procedurat që në klasifikoja më të mirat edhe më të kërkuarat në kirurgji plastike. Po sa zgjat një facelifting? Nëse ti bën një procedurë facelifting në varësi të moshës kur ti e kryen, përgjithsisht rezultatet e saj në varësi të anatomisë së pacientit shkojnë 6 deri në 10 vite, në disa raste edhe 12, 13 vite varet nga mirëmbajtja që ti i bën. Po, sepse indet siç janë tërhequr më pas me kalimin e moshës do plaken dhe do bien prap. Por rëndësi ka që ti je më mirë se ç'ke qenë gjithkohës. Okej. Pra facelifting është një lloj trendi. Një nga procedurat më të kërkuara dhe unë do thoja nga më të mirat. Bëhet në Shqipëri? Edhe në Shqipëri bëhet, kemi kirurg shumë të mirë, kirurg shqiptar shumë të mirë që realizojnë. Por përgjithsisht realizohet face dhe neck lifting në varësi të procedurës, pra dhe tërheqja e qafës, sepse janë të dyja zonat që tregojnë më shumë moshën dhe që varen nga njëra tjetra. Pjesa e zmadhimit të gjoksit është shumë e kërkuar, që në moshat më të voglat e më të mëdhajat. Pjesa abdominoplastikës, pra heqja e lëkurës së tepërt të barkut, sidomos te gratë që janë postpartum, vajzat që kanë humbur peshë, është shumë e kërkuar. Rinoplastika, mos ta harrojmë, hunda, që është goxha e kërkuar. Pjesa e mbushjes me dhjam, lipofilling në mënyrë që të shmangen nga filleri dhe të shkojnë më tepër tek mbushja natyrale. Po në top listën e gjithë këtyre, në cila është, po themi ajo? Në Shqipëri është rinoplastika e para. Do thoja, gjoksi, që e ndjek, më pas nga abdominoplastika, edhe pjesa e facelifting që është goxha, po vjen në rritje tek ne, sepse në botë është goxha më e kërkuar, po këtu njerëzit stepen pak, se kanë frikë nga një ndryshimi që do t'i ndodhi. Pse nuk dallohet më gjoksi i bërë, siç dalloheshin përpara? Shiko, dallon edhe nuk dallon, ë? Është ajo pjesa fillerave që po flisnim. Po pra. Ka vajza për shkakun që duan volume shumë të egzageruara dhe normalisht do ta dallosh nga pozicionimi, nga forma e gjoksit. Ka pastaj që duan një formë natyrale dhe po dallohet dhe në disa raste të punuara shumë bukur nuk dallohet sepse silikonet e gjoksit edhe në prekje vjen shumë natyrale.
Po, besoj po. Kush është deponeur? Nga eksperienca ta them po. Implantet vinë shumë natyrale. Do të thënë varet gjithmonë nga kërkesat e pacientit dhe mënyra se ka punuar kirurgu. E mjeku e dallon direkt se duket incisione kirurgjikal, por po them në pamje të parë, pa e parë personin, duke e parë vetëm nga ana jashtme, nuk është se dallon gjithmonë. Në disa raste. Do të thosha këtë që në Shqipëri përpara vitet, po them 10 vjeçar përpara ti e dalloi apo kishte më pak mbase. E dalloi direkt. Kishte shumë më pak, këtu ke të drejtë, ndërsa sot janë bërë shumë në mas. Shumë në mas është rritur dhe kualifikimi doktorëve. Bënë përshtypja, ajo për shembull e ka bërë këto. Se nuk i bënin njerëzit, bënin shumë pak, ndërsa sot është bërë po. Ndërsa sot i shikon kudo dhe nëse rast as nuk i dallon thua ka të bërë ka origjinal. E pra, shef që dhe ju e pas keni. Edhe ne kemi. Pastaj Edrini arritur dhe shumë filtrat e Instagramit, mos harro. Nuk dallon më, po ndërhyn kudo me filtra Instagramit. Ku ti dallosh, bëjnë konturime, bëjnë ndryshime. Megjithatë më mësojnë vëmendje një pyetje që doja ta bëja. Kjo çështja e krijimit të një imazhi që nuk është imazhi i vërtet. Rastisht shpesh me të njohur X që krijon një profil të vetin, dhe më pas kur ti sa bukur më dole në temë këtë gjë. Pas kur ti takon, nuk kanë asnjë lidhje me personin në fjalë dhe ti mezi i një shpeshherë. Dua të them që ndonjëherë këta njerëz, dua ndihmën tënde ta kuptoj. Po. E besojnë vërtet që duken ashtu dhe më pas kur kujtohen se si janë, domethënë zhgënjehen, çfarë ndodh? Këtu hyn dhe pjesa e deluzionit. Njerëzit janë shumë deluzional, pra mendojnë që mund të jenë ato kufij, gënjejnë veten me një portret që nuk janë, dhe nga ana tjetër për shembull dhe persona që transformohen nga ana kirurgjikale dhe nga ana e mbursve, thonë e vërtetuar dhe nga psikiatrët që ndryshojnë edhe personalitet. Interesante. Sepse krijojnë atë konfidencën me veten e vet. Po, për atë që duken, në të vërtetë mund të kenë shumë probleme për brenda, por pamja jashtme dhe ajo që i transmetojnë pasqyrës mendojnë që janë dikush tjetër. Unë them që këto gjëra duhen zgjidhur me karakterin e brendshëm të personit, sepse nëse ti je plotësuar nga anët e tjera, nuk ke nevojë ti bësh gjithë këto ndryshimet e tjera. Filtrave duket si shaka, po është një fenomen shumë i prekshëm. Dhe po i fut njerëzit shumë në depresion, se filtrat nuk janë realiteti. Po, dhe njeri që i sheh nuk e dallon nëse është një filtr. Nuk e dallon sepse janë bërë programet aq të avancuara sa ti shikon, je përpara telefonit të kap një periudhë depresioni, pse unë nuk jam kështu, pse nuk e kam këtë jetën kështu. Asgjë nuk është si duket në ekran, as nga ana e imazhit, as nga ana e jetës. Kështu që njerëzit këtë kanë problem, sidomos ne shqiptarët përgjithsisht që i shikojmë më shumë këto detaje. Je dashuruar? Po, lumturisht, dashuruar, prisja këtë pyetje nga ty. Unë asë në gisht. Jo, dakor, pa. Jo, që duke që e lumturisht. Te intervista e parë që po e them këtë që, kështu që. Ke ekskluzivitetin, do të kapin mediat. Disa ekskluzive i meritonin. Po, patjetër për ty sidomos. Si re në dashuri? Pse? Me një person që është identik si unë. Më përpara në fakt pyesja veten dhe thoja si do isha unë në marrëdhënie me dikë që do ishte po si unë. E ke parasysh ndonjëherë që pjesën që ke frikë ta jep Zoti? Dhe këtë më ndodhi dhe mua. Domethënë me një person që dhe ditëlindjen e muajin e ka në të njëjtën ditë si unë, nuk mund ta besoja që në fillim, por që jemi po aq të përputhshëm në karakter sa që kemi dhe ato ndryshimet tona, që jam shumë e lumtur që e kam pranë. Të plotson, është gjithmonë edhe më mirë, jeni domethënë patjetër besoj që po, është një moment i plotësimit tënd edhe në jetën personale? Unë do theja edhe personale dhe profesionale. Më përpara jam stepur në zgjedhjen e një partneri në mënyrë që duke qenë se profesioni im është diçka që ti je gjithmonë në kontakt me njerëzit, je gjithmonë duke avancuar, duke udhëtuar, pra është një profesion që do një liri shumë të madhe dhe një kujdes nga ana tjetër, dhe kam qenë shumë kujdesshme në zgjedhjen e një partneri të dur në mënyrë që unë mos të kufizohem nga asnjë aspekt im dhe të jem totalisht e lirë në 360 gradë. Dasëm? Së shpejti drine. Kur e do ti? E po në dasëm... Unë do të them një vit para, që të bëjmë gati. Së shpëruar në dasëm, se e ke në plan, që me sa shumë. Patjetër. Dua të kuptoj pak për teje, për të shkëputur nga ajo që është pjesë e privatësisë tënde, sepse ajo është pjesë që çdo njeri e ka të tij. Do të kuptoj pak si dallohen imazhet publike që kanë kryer ndërhyrje. Dhe shpeshherë në ekran ne shohim njerëz të cilët duken ndryshe me kalimin e viteve, ose që nuk ndryshojnë, ose që kanë detaje të ndryshuara. Dhe sidomos ekrani e nxjerr shumë në pak
meqense një nga programet më të ndjekura për momentin është Big Brother, me ndihmën tënde do doja që të komentonim disa nga vajzat Po, e këtij edicioni dhe patjetër që E kemi. diti që u këtë që e bëjnë në çdo prime, shikojnë personazhin se e kam smundjet profesionit dhe them çfarë ka bërë keq, çfarë ka bërë mirë, çfarë duhet të ndryshoj. Te Selini, e para që dallon, besoj dallon edhe ti shumë, është pjesa e buzëve, lip filler. Po, kjo duket në fakt, me aq sa shumë. Pjesa antirrudhës përgjithsisht e botoksit thuaj se të gjithë personazhet e kanë kryer dhe po shikoja që edhe meshkujt e kanë të kryer, kështu që ato besoj duhet ta ketë patjetër, mund të ketë bërë një mbushje tek pjesa e mozeve dhe pak te pjesa e konturimit të mjekrës. Ç'do më thënë konturimit? Do me thënë e ka zgjedhur pak përpara o Brikena. Okej. Po Brikena. Brikena pastaj ka. Ka nisim nga buzët. poshtë apo nga lart? Gjokse të parë. Është një gjok i bërë apo? Duhet të duket, por duhet të parë edhe live kjo gjë, se nuk dallon komplet nga Ja, ekrani. shef që Vajzat këtu- kanë edhe shumë push-up në Sheqë edhe këtu pjesën. edhe ju mjekët. Jemi në dyshime gjithmonë. Mjekrën, buzët, pjesën e hundës duhet ta shoh në profil, pjesën e mozave, procedurën antirrudh mund të ketë bërë edhe pak tek pjesa under eye, do thoya dhe nazolabialet. Pra, pjesa e rrudhave anash buzës. Okej. Fa këtu është me FaceApp, se nuk po e dalloj kush personazh. Tani ne kemi zgjedhur nga fotot që qarkullojnë. Mozat, buzët, mjekra, xhollajni, antirrudha. Okej. Edhe besoj zona under eye patjetër. Nëse të njohim Është më natyrale se të tjerat, me thënë të drejtën, vetëm ndoshta mund të ketë prekur pak buzën, por këtu është me make-up skenik nuk shoh gjë tjetër në Okej. identinë. Ecim te personazh. Kjo është Buzët tjetër e nga para, vajza. po vajza është Pra shumë bie në sy simpatike. pjesa e buzë po vëre nga ajo që po më thua që shumica. A e dallon edhe ti bashkë me mua? Jo, e dalloj që ti e vendos të parën, Po. sepse ke një siguri te kjo pjesë. Është siguri sepse e shikoj nga forma Po mirë, kryesore. vajzat që i nënshtrohen kësaj ndërhyrje, në momentin që ti e dallon, pra, Po. direkt. Po themi edhe dikush tjetër. Atëherë pyetja është, Kur është e dallueshme është problemi. po pra çka kënaqësi e sjell kjo kur është e dallueshme? Ka diçka, edhe meshkujt në Shqipëri dhe femrat janë mësuar me imazhe televizive që në Të pra. disa raste janë të bërë më tepër se ç'duhet, pra jashtë kontureve të tyre. Po, Nëse që janë unë bëj bërë- diçka tek një person dhe nuk dallon, është brenda konturit personit. Nëse dallon, pra i bie që unë kam futur më tepër produkt se ç'duhet apo në mënyrën jo të duhur të aplikimit. Pra këta personazhe janë bërë për Shumë e bërë. Okej. Është një tjetër personazh që duket. Për shembull, në këtë rast mund ta dallosh që gjoksi është i bërë, është i punuar Ku e goxha mirë dallon? në fakt. Duket tek pjesa e ngritjes edhe tek pjesa e formës, se një gjoks Okej. natyral është goxha më ulur. Pjesa e buzës, pjesa e Po pse s'mund xhollajnit, të ketë gjoks natyral kështu? mjekrës. Vështirë shumë, Modrini, rri shumë larg gjoksi i bërë. Mund të ketë bërë të rinoplastik, nuk e di do ta shikoj, pjesën e mozave patjetër, në Okej. labialin edhe konturin e xhollajnit. Njëshje. Lidioni! E shoh gjithmonë dhe shikoj çfarë mund të ketë bërë. Ha njërë, çka Po bërë ka dyshe në bërë? fillim fare, a ka bërë botox apo nuk ka bërë, pastaj kur i shihja televizën e vetullës tash mund të ketë bërë vetëm minimale. Mund të ketë bërë pak, do thoya tek pjesa e mollzave, një mbushje minimale, sepse e di që një periudhë ka humbur peshë dhe mund të ketë bërë pak normalisht një volumizim, por më pëlqen shumë Lidioni sepse është shumë natyral, me thënë të drejtën. Patjetër. Edhe Shumë është edhe shumë në e përgatitur. formë. Monika ka i shumë e Monika- diskutuar për ndryshimin e saj. Monika më të imazhit. pëlqen shumë për Tani duhet ndaloj transformimin pak e te saj, Monika. po. Ka pasur periudha ndryshme të jetës, fakt që edhe ja kanë keq përdorur, nuk është etike në fakt ajo që i bëjnë As pak, shpeshherë. nuk më pëlqen. Që Në asnjë unë jam personazh. kundra totalisht asaj krahasimit, nuk është etike edhe nga ana profesionale, si në çështjen që ka të bëjë me gazdarim, po edhe nga ana etike si zonja që janë. Por ja kanë përdorur shumë për këtë çështjen e ndryshimeve ndër vite. Ja, Në pse këndvështrimin duhet tonë. përdoret kjo gjë? Domethënë Monika është bërë një yll. Pse duhet ta përdorim në kundra, pse është bërë e bukur? Se nëse do ishte bërë keq patjetër, po Monika është bërë dhe është bërë shumë bukur, do thoya. Dhe ka kryer disa, Po, po themi. pjesën e buzëve patjetër, biorevitalizues, siç janë pjesa e kolagjenit, pjesën e mollzave, konturimin e xhollajnit, ndoshta mund të ketë kryer edhe një procedurë facelifting me reduktim Ndoshta. vjami, Okej. besoj që edhe ndoshta. Por duket që shumë mirë, E ka Monika. transformimin shumë të bukur, po, më Ke pëlqen. që thua, po çfarë i themi Monikës tani? Këtu asnjë gjë s'dëshoj. Arë bën shumë natyral, nuk besoj që ka vetëm kryer të ndonjë Arbi gjë që me s'do thënë të bëj. drejtën se e kam Pse ndjekur ka që qenë nga sigur, fillimi. Po e kam parë në prime, në identime gjithmonë. përshëndesim, Edhe nuk më duket Arbi. tip që mund E kam të jeti përshtypjen që pranueshëm nuk do te kjo bëjnë pjesa, ndonjëherë, nuk jo. më duket. Po si dihet, nuk e di. Edhe pastaj dhe e ka bekuar gjenetika. Arbana. Po Arbana. Në fakt Arbana ka qëndruar te konturet e veta natyrale, por mund të ketë bërë disa prekje të vogla, siç mund të jetë pjesa e mollzave, shumë pak rregullim të buza, pjesa e xhollajnit, e mjekrës,
pjesa Under Eye Gjoksin, e di që ka bërë një lifting me sa kam lexuar online dhe i duket shumë bukur. Për shembull, një personazh si Arbana, të gjitha ndryshimet që ka bërë i duken shumë bukur. Pra kjo është dora e doktorit që e ka punuar. Që duket sikur është rinuar, jo sikur është plakur, duket gjithmonë dhe më bukur. Kjo është gjithmonë dhe më freskët. Me freskët me kohë. Po, dhe më pëlqen shumë sepse ka ruajtur shumë konturet e veta natyrale, nuk ka dalë nga naturaliteti. Bravo Arbana. Edhe Alketa gjithashtu. Alketa më duket si Greta Koçi. Arbana apo Alketa? Të dyja kanë ato të vetat. Alketa më duket si këto vajzat koket, Barbie, është shumë e bukur gjithashtu. Alketa Hundën e di që ka bërë në plastik më përpara, pjesën e buzëve besoj, mozat ndoshta, një konturim i Leti Xholani, po Alketa ka qenë dhe gjithmonë femër shumë simpatike për post të tjerave. E bën bukur edhe personazhi. Edhe karakteri që ajo ka, që e bën shumë të ëmbël për publikun. Luana Vjollca. Luana ka qenë një ndër vajzat të shumë e mirë dhe ka qenë një ndër vajzat që ka bërë dhe më hershëm pjesën e kirurgjisë plastike, Gjoksin, pjesën e barkut, kam përshtypjen pjesën e viteve. Ka bërë pjesën e Gjoksit? Besoj që mund të ketë bërë në mos si plan, mund të ketë bërë dhe një lifting për ta tërhequr dhe për ta ngritur pak më sipër, mund të ketë bërë një definim tek pjesa e barkut, gjithmonë themi. Te pjesa e belit që thonë? Te pjesa e belit mund të ketë bërë një ngushtim, pra një liposuction, heqje dhjami. Gojë dhën. Siç e dëgjojmë të gjitha, mbushjen e vitheve ndoshta, në pjesën e fytyrës, pastaj konturim të pjesës së xhollanit, pjesën e buzëve. Hundën. Po, magjistar, pra se sa bukur e bëjmë gocat. Do keni bërë kështu si një shkop magjik kështu. Molzën, pastaj pjesën diplomatike, po, është femër shumë e mirë. Okej. Marina më pëlqen shumë. Të gjitha të pëlqen tani, kështu e nisë. Shiko, jo, ka diçka. Për shembull, Marina hyn më shumë tek pjesa, tek preferencat e mia sepse është shumë natyrale. Në gjërat që ka bërë, sepse unë shikoj shumë personazhet publik dhe shikoj gjithmonë çfarë ka ndryshuar, çfarë ka bërë. Dhe Marina ndër vite, dhe në vitet e fundit për shembull më është dukur sikur ka ardhur gjithmonë dhe më natyrale, jo sikur ka bërë procedura. Mendoj që mund të ketë hequr dorë nga procedurat. Për shembull edhe te pjesa e buzëve, që po e shikoj në një foto Instagram, më duk shumë natyrale, më duk më bukur se më përpara. Mund t'i ketë bërë, po nuk i bën më. Në identime mund bëj vetëm mirëmbajtje të lëkurës. Po që është buzë patjetër që kanë të bërë. Edhe Bora e di që një farë periudhe nuk bëri më procedura, por di që më përpara pjesën e mollzave, po pjesën e hundës, pjesën e buzës, konturimin e xhollanit dhe u shpreh në fakt edhe vetë që mua më erdhi shumë mirë që ta kam lënë një periudhë të gjatë që duaj që trupi im të absorboj produktet e fillerave dhe mos të bëj asgjë. Kishte bërë dhe shkrirje madje të produkteve më përpara dhe është kthyer më tepër te naturaliteti, siç po shkojnë edhe trendet e Hollywoodit. Ju nxorën pa punë trendet e Hollywoodit. Rodina. Edhe Rodina për shembull është një nga portretet që kam mbetur më origjinal në të vetën. E kam takuar në live. Po, nuk plaket asnjëherë, është shumë e mirë. Dhe te Rodina për shembull kam dyshime çfarë ka bërë, çfarë jo. Duket shumë natyrale, po. Mund të ketë prekur, po besoj që është tek ato preket minimale, gjëra minimalisht të dallueshme. Shumë si ka Rodina gjithmonë Rodina, është një yll i pasditave të ekranit, kështu që edhe jemi rritur me Rodinën dhe na duket sikur e kemi në familje. Jemi rritur edhe do ta kemi duke. Trendi, përmendë pak më parë se më bëri përshtypje, por nuk do të ndërprisja, është një trend global ky i të dalit në naturalitet? Është një trend global që ka nisur. Shumë mbajmend kjo Pamela Anderson ka bërë bujë që nuk bën mas make-up as del komplet i shkriu. Mua pëlqen shumë ky trend për të thënë të drejtën. Sa më përpara ka qenë ky trend si e përmendë ti si bullgare. Që të bësh më tepër është reale, si që domethënë që të bësh shumë gjëra, të bësh një make-up të rënduar, ku ka më bukur se bukuria natyrale. Domethënë që ti të ndihesh konfidente në lëkurën tënde, edhe të tihesh në kufijtë e naturalitetit. Domethënë të dukesh bukur po pa egzageruar atë natyrën që të ka krijuar. Edhe pa dalë nga identiteti. Nga identiteti jo, se pastaj transformon dhe personalitet. Po s'do njohin fëmijët pastaj se. Nuk dihet kush është i kujt. Ja, pra duhet të jenë gjithkaq e bukur sa je ti. Mos. Ti je totalisht, domethënë, unë nuk dua të them moshën tënde, sepse gjem Google. Ti çdo vit rinohesh në identime, kur të plakesh. Ke një sfidë profesionale e cila të shoqëron dhe që do ta kesh gjithmonë me vete? Këtu na dole në temë, se unë kam diçka që çdo ditë sa më shumë arri, aq më pak kënaqur jam. Me thënë gjithmonë e kam sfidë me veten time të përditshme që dua të jem më lart se ku isha dje. Dhe më duket sikur gjatë këtij procesi të rrugtimit që ti ngjit shkallët nuk shijon situatën aktuale, sepse je shumë grateful dhe mirënjohëse, por pastaj thua dua të kap këtë, dua të kap atë. Dhe besoj që kjo është vetja një njeriu të suksesshëm. Se nëse ti kënaqesh me pak, pastaj bie që ti nuk do arrish kur lart.
Kështu që gjithmonë jam në sfidë me veten dhe me imazhet më të bukura të mjekësisë në botë. Po ti Rama si i the ashtu që s'ke nevojë për të bërë gjë. Me thënë të drejtën. Ka ca njerëz që më pëlqejnë naturalitetin e tyre, edhe nuk besoj që është një nga ato persona. Botox aty. Nuk besoj që do prenonte. Se dihet. Do ta shohim në të ardhmen edhe mundet. Mund dukesh e pak më ndryshe. Por ka në fakt është me individ, ka individ që nuk duan të preken fare. Politikanët në përgjithësi në Shqipëri janë prekur, kanë. Edhe janë prekur, po më Prekur pëlqen kanë fjalën. sepse nuk është se kanë bërë gjëra për shkak që të dalin jashtë kufijve të tyre. Edhe nëse kanë bërë gjëra shumë minimale. Ka dhe diçka drini që ti e di më mirë se kushdo që ekrani të detyron që në disa raste imperfeksionet i fshehër sepse është kamera që ty të tregon shumë si thua shumë nekta, po shumë lakuriq përpara imperfeksioneve të tua dhe në disa raste edhe personat që nuk duan, që unë kam parë në klinik nga personat e showbizit, detyrohen të bëjnë disa gjëra sepse qëndrojnë, duan të ecin me hapin e kohës. Po kur she televizion më shumë thoshe, ta kisha fut dorën këtë çek. Çdo ditë. Më është bërë smundje, shikoj njerëzit, domethënë dhe shumica e personave që vinë klinik përpara se unë t'i injektoj të besohet apo jo, unë i shkrim një herë, domethënë i xhbëj gjërat që kanë bërë përpara se t'i bëj, se dua t'i bëj ashtu siç dua unë t'i bëj, pra në mënyrën më perfekte të mundshme, se unë shoh te milimetra tek puna ime. Që kur kam bashkëpunuar dhe me kirurg të huaj, më kanë thënë, pse e ka që fiksuar që të shohësh dhe milimetra tek personi, dhe pacientët e mi thonë, shiko, më lër ndonjë rrodhë, mos më hiq çdo gjë se po ma bën shumë në perfeksion. Edhe më qefi që edhe në Repeat Medical Clinic ke gjetur një ambient familjar dhe një ambient që ndihesh mirë, edhe që rritesh profesionalisht akoma dhe më shumë, edhe që është kthyer në një familje. Kështu që komplimente për gjithë punën, arritjet, edhe të uroj veç lajme pozitive, megjithëse jeta ka ato këtu do jemi bashkë prapë, do shifem. Minuset e veta, kështu që uroj që të kemi vetëm lajme të mira dhe arritje profesionale për të. Faleminderit që ishe. Faleminderit shumë dhe unë jam shumë e lumtur që isha me personazhin tim të preferuar sot. Hajde tregon tani çfarë do bëjmë në gjë të bukur ne. Gëzuar. Për planet e së ardhmes. Gëzuar. Mirë, ëh? Sulodhën çuna se me një dubël janë mua. Ama Edri. Si u duk? Kishin probleme? Jo, më shumë mirë ka dalë. Kështu teknikisht mirë, gjërat. Ti ishe perfekt më çat të kërkosh ti. Dreamy in the city when Tirana doesn't sleep. Late night and blood. Late night.